Dashi, një lajm i çuditshëm në punë do t'ju shtyjë të reflektoni më shumë për të marrë një qëndrim sa më të drejtë dhe konstruktiv. Në sferën private do të jetoni momente mjaft të bukura. Demi, gjallëria që ju karakterizon do të forcohet më shumë nga hëna në shenjën tuaj. Jeta sociale do të jetë mjaft e gjallëruar, ku nuk do të mungojnë takime të reja. Binjakët, do t'ju duhet të përballeni me disa çështje që i kishit lënë pesull përpara se të shijoni një mbrëmje të qetë së bashku me partnerin apo miq tuaj më të mirë. Gaforja, sot nuk do të keni një humor të mirë. Si rjedhim, gjithçka do t'ju duket gri. Mos u kushtozoni nga vlerësimet të gabuara. Mundohuni të jeni sa më optimist. Luani, tërheqës dhe mjaft të shoqërueshëm do të vendosni një sër marrëdhënies, të cilat do të rezultojnë thelbësore si në jetën sentimentale dhe në atë profesionale. Virgjëresha, fal pozicionit mjaft të favorshëm të yjeve gjithçka po paraqitet mjaft mirë, si për sa i përket punës, jetës sociale dhe private. Ditë e bukur për sa i përket dashurisë. Peshorja, në momentin e parë që hasni ndonjë vështirësi në punë, bëheni pesimist. Zgjidhja më e mirë për këtë është të besoni këshillave të një miku të besuar. Akrepi, një lajm që e prisnit prej kohësh apo një manifestim i një miqësie të sinqertë do t'ju bëjë të ndiheni mjaft mirë. Në sektorin e ndjenjave do të keni një takim të papritur. Shigjetari, sot mundohuni të mos merreni shumë angazhimet që keni përsipër. Në qoftë se projektet e tua profesionale nuk i pëlqejnë një kolegu apo një superiori, mundohuni të keni besim. Briciapi, ditë ideale për të shfaqur më mirë aftësitë tuaja praktike, si dhe për të përfituar nga mundësitë e favorshme që do t'ju paraqiten në sektorin financiar. Ujori, nuk keni pse të shqetësoheni në qoftë se sot nuk arrini të keni nën kontroll një situatë paksa të ngatruar. Mundohuni të pushoni pak më shumë, sepse do t'ju ndihmojë të qartësoni idetë. Peshqit, falyjeve sot nuk do t'ju mungojnë më as energji dhe as guximi për të arritur objektiva ambicioze. Më në fund, do të gjeni kurajën të jepni fund një marrëdhënie sentimentale.